këtë pjesë të mbetur të gushtit me shit, paktën jemi më të favorizuar po, në këtë aspekt. Nuk mund të themi Denisa, sepse ne thamë që edhe vjeshtën kemi problematike, sepse vërtet ne kemi një pjesë të mbetur të verës, pra janë ditët e fundit do thosha, i bie është 10 ditë që fundit i verës i mbetur, verës zyrtare, por nuk i besojmë më stinëve zyrtare. Kemi verë për te gushtit, ditë me temperatura 35 deri në 37 gradë Celsius, nuk presim 40 gradë sepse nuk edhe mund të bëj edhe mund të ndodh, por nuk presim ditë të tilla me 39 apo 40 gradë për shtatorin dhe tetorin, megjithatë priten kushte thatësire. Shtatori dhe tetori nëse rgjen na ndihmon me hartat e temperaturave dhe të rreshjeve për shtator tetorin, ku temperaturat duken mjaft më të larta me të paktën 2.5 deri në 3 gradë mbi normalet mujore, vjeshta nuk është e ftohtë në klimën shqiptare, është një vjesht më e moderuar, ndërkohë dhe rreshje po të shohim në krah ku kemi më shumë ngjyrë blu, rreshjet mungojnë në territorin shqiptar. Ajo është harta e kontinentit dhe shihet shumë qartë që shtatori dhe tetori janë mjaft të ngrohtë. Më të ngrohtë se sa normali dhe mungojnë dhe rreshjet. Nëse rëgja do më ndimoj sërish me hartën e nëntorë dhjetorit, aty janë shpresa tek muaj nëntorë që ne të kemi prezencë të rreshjeve gjatë nëntorit dhe dhjetorit. Do jenë mjaftueshëm? Unë besoj se po, do jenë mjaftueshëm dhe do të tekalojnë dhe normat mujore, mi gjatë të Denisa, ne kemi parë në 10 vitet e fundit që rreshjet vinë në mënyrën më të shëmtuar dhe më të keqe të mundshme. Pra nuk vinë në 10 apo 11 ditë ashtu si kundër do duhet të vinin që të kishim disa ditë, 3-4 ditë me rreshje pandaluar dhe më pas pak pushim dhe disa ditë të tjera, por sasia e rreshjeve mujore që është diku normat janë po themi nga 300 mm në veri perëndim deri në 70-80 mm në juglindje që janë dhe dy zonat me maksimumin e rreshjeve vjetore dhe me minimumin juglindje nga veri perëndimi në juglindje vinë rreshjet 300 mm në 24 orë apo në 48 orë dhe krijojnë përmbytje nuk i përdorim dot për asgjë. Janë bërë të pamenaxhueshme të gjitha këto pasuri klimatike, nëse mund t'i konsiderojmë të tilla, në mënyrë se si ata vinë për shkak të ndryshimeve klimatike, për shkak të asaj çfarë po ndodh në shkallë kontinenti dhe në shkallë globale në tërësi me ndryshimin e klimës. Folëm për Shqipërinë, veçuam Turqinë edhe Greqinë që njihen për temperaturat e larta, nuk e di nëse mund të veçojmë diçka më pas edhe për pjesën tjetër të Evropës, dhe veçoni për shembull Evropën perëndimore. Okej, do veçoja veri perëndimin, brigjet perëndimore, veri perëndimin e Europa qendrore, është karakterizuar nga maji, qershori dhe një pjesë e korrikut ftohtë dhe suhi. Një pjesë e mirë e Gjermanisë nuk ka parë verë për 2024-ën, një pjesë e mirë e veri perëndimit nuk ka parë stin verë për 2024-ën, ka patur vetëm ditë sporadik, shumë pak 2-3 ditë ku termometri ka shënuar po themi 27 apo 28, përgjithsisht maj, qershori, koriku, për një pjesë e Gjermanisë dhe për veri perëndimin e kontinentit, ka patur temperatura krejt të ulëta. 22, 24, 25, gjatë gjithë, po themi qershor, korikut, ngushti diçka më i ngrohtë për ato zona, dhe ngushti ka sjellë edhe disa ditë me diell edhe për brigjet perëndimore të Europës, krejt ndryshe ka ndodhur në diagonale në skajin tjetër në Ballkan dhe Europën Jug-Lindore, ku ne jemi përvëluar që nga mezi i qershorit. Dakor, t'i dam disa ide të gjithë atyre që na ndjekin e që kanë sjellur të pushojnë në këtë 10 ditësh të fundit, që ndoshta nuk i përballojnë dot 38 apo 40 gradët, mund zgjedhin edhe këtë opsion tjetër. Po, Bregdeti në fakt ka qenë dhe mbetet dhe zona më e favorizuar nga kushtet e motit. Nëse ne presim rrebeshje janë kryesisht në lindje, pritet vetëm momente të shkurtra me pikë shiu për të gjithë ata që janë në plazh sot nesër, sot dhe nesër situata që mund të ketë momente të shkurtra me ndonjë rreshje kretafat shkurtër, ka mjaft orë me kthjellime, termometri 31, 32, 33 në konceptin tim është fantastike si vlerë termike për të qëndruar në Bregdet pas një lloj problemi, kështu që për pak orë me vranësira dhe me rreshin nuk u prishin planet, mendoj. Tanja, faleminderit shumë për detajet, do të ritakojmë përsëri në fund gushtit për të rikujtuar edhe njëherë gjithë ata që kthehen nga pushime se çfarë i pret në vjesht. Faleminderit.